Përshëndetje. Mirë se gjeta. A mund të na tregosh ç'është dashuria për ty? Dashuria për mua, si më thon ty, dasha për mua jo, po për tjerë tash nuk ka fund. Po mos më foli faktikja për mua, po foli në mënyrë pozitive. Si të thëmë tash unë ty, për mua në ashta, disim duke, se unë jam me në ryshet, tjetë janë shumë mene mene, shvarët me këtë mene. Po. Edhe kush do ka kapacitetin e vetë trunit. Po. Në ashta dikuj nuk ka pa fund ashtë dëshirje dikush. Po varët, me mene të njëzve. Për shemë për mua, me një fjallë dhe me thamë, mua nuk mba përshtipje dëshirje, kupta. Nuk do më përshtipje dëshirje? Ja, jo, mba përshtipje. Po, të gjithë e dim se pa dëshirje s'ka jetë. Normal që nuk ka jetë, po së martova normal që s'ka jetë. Dhe dëshirje po së martova s'ka jetë, po t'jesh i lumtër, në familja, as gjithë shka, jo t'a përdërsh e grunë si me t'a shpigu ty, si një shëbyse. Po. Si një shëbyse, dhe me thanë. Sa ashtu i besë me ka një shëbyse gruja, për shemë, një shëbyse si me ta shpigu ti ma ne se di. Negative, për shumë, ashtu pozitiv, negativ, në faktë që më nga trova. Edhe, ka, sa me thamë, ma ne nuk di, në asha mund di shumë, po së më folje dhe të se... Okej, falim derit shumë. Ska ne gjanë, po falim derit.